Mirë, zotje Lezi, unë të doja që vazhdimin e bisedës ta fokusohem tek vizita e presidentit serb Aleksandar Vučić në Francë, lidhur me atë se çfarë ai ka kërkuar dhe se çfarë i është plotësuar nga presidenti Macron. Dhe ajo që ka rënë në sy dhe që është diskutuar është blerja e avionëve luftarak Rafale. Fillimisht, çfarë janë këta avionë, nëse keni më tepër informacion dhe pse i kërkon Aleksandar Vučić? Po, falënderojmë bëhet fjalë për një kontratë e cila ka dikon vlerën e 3 miliardë eurove për sigurimin vlerën e avioneve me specifikat të veçanta që do mos në me personalitet të lartë dhe kapacitete të cilat të kanë në të avion të kanë bëjnë me shpejtësinë dhe lartësinë të kërimit dhe me mundësin që të njëti të shmogun të shmogun dhe nëfën radarve apo dhe strukturave tjera të cilat monitorojnë të trafët të gjatë të periudës të lutës. Radhështë ishte lartën më i keqë që kemi dëguar në të fëmi dhëtën e sot më pozitër të fundit se të dhja fund në arindër të të marvën apo korikëtanë marvën të saj historike me Francën dhe që të rrasë të duke përpërtike për të arrestur një mërbeske pashpunimi për realizimin në kontrate për djene e kretorateve speciale të provinit Francës. Përsa avion bëhet fjallë, zoti Elezi? Nëse... Përsa avion bëhet fjallë në këtë kontratë? Në fakt, mund të themi se është numri i sakt i avioneve, por që bëhet të fjallë për një kontratë 3 miliard euro, sepse për posa avioneve do të kene dhe disa pajisje specifike, të cilat do të jenë të vendotra në këto fluturatë, dhe prandaj është të vështirë të thuë të por fritët që të konë përdumë zjetë fluturatë bëhet fjallë. Qartë. Mirë, ju e cilësuat një lajmë të keqë. Nëse është i tillë, përse presidenti Macron i plotëson këtë dëshirë për armatosje homologut të tij serb? Unë kam arritur me kujdes të shfletoj apo të shfikoj edhe deklarimin e presidentit të Francës, i cili pastë komandohet që të bëjë të pamundurën që të shkputë një vend se që është Serbia vendi rëndësishëm në aspektin gjeopolitikën nga ndikimi i Rusisë dhe ta shkputë njërë për gjithmonë nga Rusia. Por në fakt, unë mendoj pak më ndryshte tek kjo deklarim, është deklarim sigurisht politikë dhe është një përpjekje e Francës për të pasur një marrëdhënie bashkimi Europian, shtetë e bashkimi Europian më të mirë me Serbinë, por që në fakt kjo është akuma në nivel negociatash, do të besoj fuqishëm që shtetet bashkuara të Amerikës dhe Alatë të stajnë, do të marrin veprimet e duhura pas kësaj deklarate, dhe ndoshta kjo deklaratë do të mbetet në tentativë, sepse Serbia duhet të sqarohet të saktësisht me pozicionimin e saj në Rusinë për të arritur që të ketë edhe fluturake të tilla apo të ketë armatime nga Bashkimi Evropian. Ju e dini që Bashkimi Evropian ka bashkangjitur për strategjisë të re qeverisë amerikane për luftimin e luftës hibride dhe për të sankcionuar mund të themi përpjekjet e Rusisë për të hapur edhe në tutje djarën e gjithë në vendet e tjera për posë zhvillime në Rusi. Ju e dini, në